rritje temperaturash dhe vranësira, ja si parashikohet moti për ditën e diel. Ditën e diel, moti do t'jeti pa qëndrueshëm si rezultat i periferisë së një qendre të ulët presioni me origjinë veri lindore. Si pas shërbimit meteorologjik ushtarak, moti parashikohet me intervale kthjellimesh si dhe alternime vranësirash të cilat do të pasojnë me reshje shiu, me intensitet ulët dhe shtrëngata fatshkurtra lokale në pjesën më të madhe të vendit nga orët e mesditës deri në orët e pasdites. Era do të fryë lehtë me drejtim juglindje veri rëndim me shpejtësi nga 1.5 metër në sekundë, ndërsa përgjatë vijës bregdetare Lugina fiton shpejtësi nga 1.11 metër në sekundë, shoqëruar me valzimin në detet të forcës 1 deri 2 ball.